Detajet të reja janë zbardhur mbi ekzekutimin e biznesmenit Edmond Hyka, i njohur në Elbasan me emrin Mondi Mahalla, i cili u vra me 2 plumba në kokë mbrëmjen e 30 nëntorit. Sipas të dhënave të para, njëri prej atentatorëve ka zbritur nga një automjet tip Audi dhe i është afruar Hykës sapo ai kishte hipur në Range Rover pranë karburantit të tij. Atentatori ka qelluar 3 herë nga afër, ndërsa 2 plumba e kapën viktimën në kokë, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Pak orë më vonë, automjeti i autorëve u gjet i djegur në fshatin Mirak të Librazhdit, një episod i përsëritur i zhdukjes së provave që përdoret në ekzekutimet e mirë organizuara. Brenda mjetit nuk u gjet armë, çka tregon se grupi kishte llogaritur kohën dhe itinerarin e aratisjes me kujdes. Deri tani, të paktën 10 persona janë shoqëruar për t'u marrë në pyetje, ndërsa drejtoria e përgjithshme e policisë ka ngritur një grup të posaçur me detyrë kqyrjen e pamjeve të kamerave të zonës dhe mbledhjen e provave të tjera materiale. Ekspertët e kriminalistikës e kanë vlerësuar mënyrën e ekzekutimit si tipike për atentatet mafioze, megjithse një nga pistat kryesore lidhet me një konflikt të ndodhur pak ditë para ngjarjes, për shkaqe që ende mbeten të paqarta. Menjëherë pas vrasjes, policia ngriti posbllogje në të gjitha daljet e qytetit dhe vijon kontrollet intensive në terren, në banesa, ambiente biznesi dhe rrugë dytësore.